Ulja e TVSH-s nga 20%, 6% është një arritje shumë e madhe për sektorin e turizmit. Kjo është një kërkesë e vazhdueshme e jona dhe për këtë përshëndes qeverinë e cila realizoi këtë kërkesë tonën ku shoqata e turizmit shqiptare ATA në bashkëpunim me projektin GIZ kemi shumë vite që kërkojmë këtë gjë. Them që kjo është një gjë shumë pozitive që tregon me të vërtetë praktikisht që po kthehet vëmendja nga industria më e madhe e turizmit që është shumë e rëndësishme në Shqipëri. Mendoj që ulja e TVSH-s do ndikojë pozitivisht në përmirësimin e ofertave turistike që ne do kemi krahasuar me vendet e rajonit. Kam përshtypjen që me këtë fillim të uljes së TVSH-s, them që shumë shpejt qeveria do mendojë për të bërë dhe uljen e TVSH-s në restorante. Dhe ajo që është më rëndësishme që unë kam theksuar dhe herët e tjera, ulja e TVSH-s në prodhimet vendase. Se në fund fundit një struktur akomoduese shërbimi turistik ka shumë të rëndësishme prodhimin vendas, territorin gjeografik, klimën dhe të gjithë elementet e saj që bëjnë të mundur ardhjën e turistëve në Shqipëri. Kjo është një arritje shumë e mirë dhe është prit shumë mirë nga gjithë operatorët turistik, të cilët janë të motivuar më shumë që të punojnë më mirë, të japin një shërbim më të mirë, të kenë më shumë mundësira për të bërë trajnime të stafeve që është gjë shumë e rëndësishme, kështu që themi që jemi në rrugë të mbarë.